Ce por zot. Spediam beira. Ma shumë përdu me flajt, ma pak me punu. Që më bërë gati, po pritaj. Që më shku në shkull, po pritaj. Që këna flajna? Zbë. Ai përshatau qu? Ma, ma përshatau qu? Oi. Ku e le ato tasnë? Ato tasnë jo? Ku? Ku e le? Që? Se kom besu qëto për ty. Valla jo. Edhe ne qënë se ti blej. Që se së një blej? Po, G-Star, asë në Zavlando i përësit. Kur që bërë zemë për së lojtë? Që shte? Këtu u shra. Që da? Që ta u zra. Që ka bjen ishtë libedish? Gjyshë jam zëtë më thërë, i tha gjyshë së tamë qëto. Shaci? Qëto që? Ishtë libedish. Në duhe? Shaci e thiri gjyshë jam. Onë qëto që, e shtë që dhe ta shte, është një shish, është që. Ishtë plaka jo. Shto dhejtë? Ma shumë. Të dhejtë? Po. Një qenë? Jo të dhejtë, që të të dhejtë pasë që. Po. Qa e bina ishtë libidishë? Për në me be? Kësë për jetë njëri? Ti më dënë mu. Qa e bina? Ti më dënë mu. Për qëka e bina? Se di bashkëta për të veti. Ti më dënë mu dhe? Qështë ti më dënë mu? Ti më dënë mu i bina. Dobre. Ti më dënë mu dhe? Naj. Qështë i bjen I love you? Zdi. Së në zdi, bro. Apo ka za? Rrëh. Pse për ndikosh për i falë tjerëve? Pse re? Pse për ndikosh? Që ndikosh në me? Jo, po e pëse si e i sinqertë? A peta? Po. A më thove prom? Shka? A i si sinqert. Po dhe? A për të të pet? Po dhe se s'ke nërë të një përgjigje. Po jo, vlo. Mos më bë vlo se pasha allo në kërësat shpulla. A për dok nga djallën t'ja? Po për... Motër. Sa që më bën vlo ka me t'a bë motër. Maj men. Bro, apë më thonë. Ani jo. Net. Rime për babin Iglia, i është kërnar me ty. Një bëft mirë nga fancat e Kris dhe Iglit. Për qafime nga Detja, Rata dhe Egis. Shumë faleminderit. Edhe torta shumë shumë e bukur. Dije që është bërë me dashuri. Edhe më bëllëzi është tera 2, dhe më thënë që marë surprizat të tila. Për që kjo ishte për babin shumë e veçantë. Jo dua shumë, shumë falemderit. Urime për gjagjin rushdi, në shalla një qënë tjera. Bab, I love you. Hade, prej në ajdo është të dë. Pa, pa, atë të bëj. Qëka me botë është të në të më të në të qërë? Sa, me do përshkisë.
stilën e? E për të Roma Grimë. Roma Kushe. Je pa së bajgore. A? Je pa bajgore. Po si e?